Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në klubin të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e deritanishme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Ekipi që përfaqësoi Shqipërinë në lojrat olimpike mbërriti sot në Tiranë, ku prit nga kryebashkiaku Veliaj dhe ambasadorja franceze. Mundësit medalist Dudaev dhe Valiev thanë se synojnë medalje të artë dhe se Shqipërinë e kanë në zemër. Arritjet madhe i konsideron kryebashkiaku Veliaj dy medaljet olimpike në Paris, atyre që kërkojnë ta venisin këtë arritje. Veliaj u thanë se flamuri kuqezi u ngrit dy herë krenar në Francë dhe kreu i Komitetit Olimpik e quajti suksesin kombëtar. Raportimin si aksidental i ngjarjes ku pas një konflikti humbi jetën një 42 vjeçar nga Pogradeci ka bërë që kryepolici Muhamet Rumbullaku të kërkojë verifikim të zbatimit të detyrave në policinë e Korçës dhe në komisariatin e Pogradecit për të parë nëse efektivët kanë tentuar ta fshehin. Një 10 vatra zjarri vjojnë tjenë aktive në vend, dërsa në 24 orët e fundit janë fikur 36 zjarre. Shifrat janë dhënë nga Ministria e Mbrojtjes, e cilja në njoftim thotë se në disa zona, tereni i thepisur vështirëson ndërhyrje në autoriteteve. Pamjet e mediave greke tregojnë situatë dramatike në rajonet të ndryshme të vendit, flakët kanë dalë jashtë kontrolli dhe shumë banor janë evakuar. Në betejë për situatën janë vendosur 560 zjarfikës dhe 10 helikopter dhe avion. Turistët që vizitojnë Shqipërinë nuk janë vetëm nga vendet fqinja apo Europa, por edhe përtej kontinentit. Ky është rasti një familje nga Afrika e Jugut, të cilët kanë zgjedhur ta eksplorojnë Shqipërinë për 16 ditë nga veriu në jug. Rusia evakuoi banorët në Belgorod në kufi me Ukrainën, pasi trupat ukrainase janë futur 30 kilometra brenda tokës ruse. Zelenski e pranoi për të parë se ushtria e tij ka nisur ofensivën në Kursk dhe u kërkoi aleatëve ta përdorin armë pa kufizime.